Nuk më bëri më përshtypje pse ka shkaktu debat, sepse mjafton me i po se sa për cjels i ka dua edhe sa i ka rita, sa është impakti i madh për çfarë do që ato postojnë, e sidomos kur postojnë diçka që përkrohet Kosova, normalisht që do të bëj buj shumë të madhe, si që dhe ndodhi, që ka bo buj në për portale të ndryshme, jo vetëm Sërbis, po ndigjova që edhe prej Greqisëve që kanë reagu, sepse pas ka qenë për çështjen e hartë, të zëmë dhe një piesë i takon Greqisë, kështu me radhë. E ka përqilat qamërin aty te po, te autoktonës. Mirë po, kjo buj, faktikisht, kjo mënyrë e promovimit prej dy këngëtarëve tona edhe prej shumë të tjerëve, është shumë e mirë se ardhun, është shumë e mirë se ardhun për Kosovën, është shumë e mirë se ardhun në çdo moment që ato vendosin që ta promovojnë ose të japin një lajm, një informacion. Ne mjafton me shiqu, thash, numrin e përcjellësve të tyre, edhe mund ta dim se sa kosto kanë një promovim i tillë. Në këtë rast neve na vjen ky promovim, na vjen komplet falas, domethënë po i vjen Kosovës. Ju i njihni që dy familjet, edhe familjen Nora, edhe familjen Lipa, nga Britania e tutje këtu në vazhdimësi, ato në secilin moment, pavarësisht kanë qenë afër me Kosovën, kanë qenë bashkë me Kosovën, edhe në momentet kur s'kanë qenë këngëtarët, në këtë rast Dua dhe Rita të famshme, edhe tani kur janë me kontrata multimilionëshe dhe me obligimet mëdha ndërkombëtare. Po, kjo pa tjetër vjen, s'ka se si të vjen ndryshe, prej të dy familjeve, të dy familjet qoftë nga print e Ritës edhe print e Duës, qoftë edhe nga Gjyshrit, do me thonë që i kanë historian, Dua, pastaj Rita, regjisor filmi, Gjyshin e kështu, do me thonë, në të dy palët e familjes, si nga nana, nga babat, për të dyat, kanë qenë familjet njoftuna në Kosovë, janë familjet njoftuna, janë familjet që gjithmonë kanë dhënë prej vetës, do me thonë për me promovu, kanë familjet e tyne, prind e tyne kanë jetu këtu, e kanë përjetu gjithë këto se qka e kemi përjetu ne në Kosovë, do me thonë, së qoftë luftën, qoftë të qenurit refugjat, jetën jashtë, këthimin këtu mrenda, kështu që kjo i bën automatikisht edhe Duën edhe Ritën, të cilat po ashtu janë rritë në këto vite, që mos ta harrojnë Kosovën, sepse unë jam shumë e sigur që në familjet e tyne e ndë përcilën shumë gjana, se që fa ndodhë në Kosovë, ka interesim shumë të madhë, i kemi poan shumë paracitje të tyre, qoftë në koncertet e tyne që i kanë bajtë në Kosovë, qoftë në koncertet që i kanë bajtë jashtë, gjithmonë, apo në intervistat, ndryshme ato, kanë qenë shumë vigilente që ta përmendin. E potencojnë Kosovën si prejardje të tyre dhe faktorizojnë dhe ndërkombëtarizojnë në secilin moment. Dhe kjo ka kosto me një varë forme, sepse bëhet fjalë për një publik tjetër që mund me një varë forme të preket në atë situatë, ndërkohë që Dua Lipa është ndërkombëtare. Dua Lipa dëgjohet edhe në Beograd, dëgjohet edhe në Prishtinë, dëgjohet edhe në Zagreb, edhe në Prag, edhe në Londër, edhe në New York. Ka rrezik të madh, ka rrezik në atë se mund të humben, ti humbasin përcjellësit apo fansat, me thonë, të tyre në këto vende, mirë po të dyja deri tani e kanë balancu, sigurisht këtë kosto e kanë ditë se sa mund tjetë ajo, se qka mund të ndodhe dhe në favor të Kosovës, shumë mirë që ato vazhdojnë të postojnë. Qka mund brengosë, ndoshta është pse shteti jonë nuk ka rritë që në një farë mënyre shumat organizume ta kanalizoj këtë mënyrë të diplomacisë kulturore të cilën mund të shfrytëzojnë për të mirë, sidomos në këtë moment kur Kosova ka nevoj për një PR shumat mirë jashtë, ka nevoj, jemi para dialogut me Serbinë, do me thonë, kam fillu hapat e tilë. Ma dje me një shumë të vështirë, shumë të rëndë. Pa tjetër, në një situatë shumë të rëndë. Zhvillimeve me presidentin, zhvillimeve me fazën përfundimtare. Me gjitha zhvillimet e fundit, kështu që përdorimi i këti promovimi, i këtyne kanaleve të cilat janë jashtëzakonisht të sigurta edhe të fuqishme, unë mendoj se duhet pa tjetër të shfrytëzohet nga shteti në një mënyrë që do të ishte i pranueshëm edhe prej artistëve, si që janë Dua, Rita e shumë të tjera, por edhe në të pra në balancim në kërkesën se çka i duhet Kosovës.